Për herë të parë që pas arrestimit, prokurorët e posaçëm do të marrin dëshminë e ish-deputetit socialist Jurgis Qyrbja, i cili akuzohet për korrupsion në zgjedhje, tregtim të sekretit shtetëror dhe për krahje të autorit të krimit. Ish-deputeti pritet të jap shpjegime të premte në orën 11 në praninë e avokatit mbrojtës dhe më pas prokurorët e posaçëm do të thrasin dhe marrin në pyetje të gjithë personat të cilët kanë dalë nga komunikimet e Jurgis Qyrbes dhe personave të tjerë të identifikuar deri më tani. Nga zbërthimi i bisedave në Skajen Kroçat u zbulua se në favor të votave për të zgjedhur si deputet në qarkun e Durrësit në zgjedhjet e vitit 2021, Qyrbja informonte bos të krimit për operacionet policore me qëllim që ata të mos arrestoheshin. Ndërkohë që Edmond Koçi, i njohur si Mont Çekiçi, i cili u ekzekutua në 2021-shin dhe Altin Hajri, i shumë kërkuar për rrëmbimin dhe zhdukjen e Jan Prengës, kanë ndikuar si pas SPAK pranë zyrtarve socialist që emri i Qyrbjas të ishte në listë të sigurt për deputet. Ish-deputeti do t'jap shpjegime se kush e propozoi emrin e tij për deputet dhe në ç'm mënyri siguroi dokumentat sekrete që u shpërndante njerëzve të krimit. Jurgis Qyrbja ndërkohë është marrë pandehur po nga SPAK për shpërdorim detyre lidhur me 4 praktika pronash gjatë kohës që drejtonte hipotekën e Durrësit. Të pandehur për këtë çështje janë marrë edhe ish-kryetari i komunës Rashbull Hysen Gashi, si dhe ish-zyrtarët Ervis Mustafa, Qamil Lila, Edlira Çollaku dhe Elda Doçi.